Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme për ju, misionarët edhe misionarët e kauzës së drejtë të shqiptarëve, për oratorët e fjalës së lirë të kësaj platforme që shpërndajnë në mendje dhe zemrat e qytetarëve shqiptar dritën e të vërtetës të këtij realiteti që po përzen çdo ditë shqiptarët nga dheu i tyre, por që ngjallin gjithashtu frymëzim, guxim dhe shpresë tek populli opozitar në betejën e tij pa kthim, gjerë në fitore. Të dashur miq, kanë dy ditë që borit e propagandës së mashtrimit bien në të katër anët pas premtimeve solemne që bëra këtu para jush se me fitore në opozitës dhe të partisë demokratike akti i parë do të jetë vendosja e minimumit jetik 200 euro. Dhe se nuk do të ketë në Shqipëri pension në 200 euro, nuk do ketë burë studentësh në 200 euro, dhe se rroga minimale do të rritet në 500 euro. Ata të cilët sot marrë një rrogë mujore sa 30 pensionist dhe vjedhin ditën atë të shqiptarët, ata të cilët marrë një rrogë mujore sa 20, 50, madje edhe 60 pensionist, ata u kanë rënë këto ditë burive, përqeshjeve, sarkazmave dhe pyetjeve se ku do t'i gjej ky ato para. Tani, ftoj të gjithë ata, të cilët këtë pyetje e shtrojnë me seriozitet, se vërtet mendojnë që ato para është vështirë të gjindën. Unë ju garantoj se ato para gjindën edhe në këtë buxhet të këtij viti. Se ato para gjinden edhe pa hequr nga plani i punëve publike asnjë kilometër rrugë, asnjë shkollë, asnjë kopsht, asnjë spital, asnjë çerdhe. Po ku do mirën atëherë këto para? Miqtë mi, do mirën të gjitha hajdutve të pashpirt.
Me lejoni pak të fillojmë së bashku këtu para jush të dëshmoj se ku do mirën ato para. Normale është të shtrohet kjo pyetje. Së pari, Edi Rama harron Ismailin, do të udhtoj, ai do ikë, po kryeministri i ardhshëm, do udhtoj vetëm si pasager në linja tregtare. Ja ku i ndajmë 20 milion euro. Ku do mirën ato para? Të dashur miq, do mirën para s'gjithash në qindra milion euro që vidhen me rrugë të vendit. Do t'u jap vetëm disa shembuj. Rruga Orikum Sarand e keni parasysh e tëra në zonë shkembore malore, 74 kilometra është rikonstruktuar me 71 milion euro. Po sa janë rritur çmimet e ndërtimeve gjatë këtyre viteve, ato janë rritur 14%, asnjë qindark më shumë. Pra rruga do të kushtonte sot 84 milion euro. Por rruga është e gjatë 74 kilometra. Tani të kthemi pak këtu afër. Rruga Tiranë Plepa nga Ndroqi është e gjatë 39 kilometra. A mund t'imaginoni ju se Edi Rama me Lubi Ballukun kanë parashikuar nga 40 milion dollar euro që ishte ndërtimi e kanë dyfishuar në 90 milion euro. Miq, në të gjithë botën kjo rrugë nuk kushton kur më shumë se 30 kilometra. Atëherë pra, a mund t'i heqim dhe 60 milion euro nga kjo rrugë dhe na bën 80 milion bashkë me udhëtimet e Ismailit Edi Rams, me Ismailin Edi Rams. Tjetër, atyre që shtrojnë pyetjen ku do gjejë Berisha eurot, lekt, po, ja këtu afër i kemi. A e dini ju që rruga për të shtuar me dy korsi, rruga Tiranë-Durrës ishte parashikuar 190 milion euro. Lubi Balluku dhe Edi Rama në Deus Ex Machina për të vjedhë e kanë quar në 290 milion euro. Por unë them ju se në asnjë vend të botës, në asnjë vend të botës, shtimi me dy korsi, 34 kilometra autostradë, nuk mund të shkoj kur në shumë se 50 milion euro. Me 4 korsi janë ndërtu autostradat, ndërtojnë dhe sot në Kroaci me 1.2 milion euro. Atëherë pra, ata që thonë ku do gjej parat, u them dhe marim ju hajdut, sepse vetëm në rrugën Tiranë e Durrës, ne
vetëm në rrugën Tiranë-Durrës. Ne do kursejmë duke ndërtuar atë me standardet më të mira, duke zgjeruar atë, do kursejmë 240 milion euro. Miqtë e mi, pra, u bën së bashku me Ismailin e Rams 20 milion euro, me parate rrugës Ndroqit, u bën gjithsejt, u bën gjithsejt, 340 milion euro. Me 340 milion euro do shkojmë pak më tutje në lokmat e Unazës që ndërtohen me 15 milion euro kilometri, kur nuk do ndërtohet me çmim më të madh se 3 milion euro. Për çdo kilometër do të kursejmë 12 milion euro. Dhe për kilometra që kanë mbetur do të kursejmë 120 milion euro. O hajdut, po keni turp dhe shtoni pyetjen ku do mirren, ju mërë o marrin të gjitha. Ju mërë vidhë një qyetarë pa ftyrë. Ka, më fali ju lutëm, janë 460 milion euro. Prisni, vetëm veturat e zërës ministrave, veturat e drejtorve, veturat e ndërmarrjeve publike, shpenzojnë në vit, sipas dhënave të fundit, 60 milion euro naft, që të gjitha do hiqen. Që të gjitha do hiqen. Do hipet një bonus për litrat e naftës vajtje ardhje, shkojnë me taksi ose me makina personale, po shofer dhe makinë zdo paguj kur më taks pagusin shqiptar për ta. U bën tani 480 milion. Po a hengjet e administratës, po a hengjet e qeverive vendore, po a hengjet e ministrave biftek 1.000 euro, po djetat e tyre, kur shkojnë dhe me pushime, zbashku, këto para xhepit vjedhura, shkojnë të pakten, 80 milion. Miqtë e mi, ja ku u bën 600 milion euro. 600 milion euro. Ma e një men, ju lutëm. Po unë mora vetëm këto rrugë këtu. Po të shkojmë tek rrugët e tjera. 150 milion euro kanë parashikuar për zgjerim në rrugës Bradashesh, Rogozhin. Ju garantoj ju se të pakten minimumi
50% është vjedhje, vjedhje, vetëm vjedhje. Ajo rrugë për të ndërtuar nga e para me katër korsi do të ndërtohej pas një vështërsi me 80 milion euro. Kurse për të zgjeruar me të gjitha standardet për të bërë me katër korsi, ajo nuk kërkon kur më shumë se 60 milion euro. Ku do shkojnë ato 90 milion të tjera? Ku do shkojnë? Tek qytetarët, tek pensionistët, tek rrogtarët. Miq, ju lutem. A u bën pra 690 milion euro? Më falni, më shumë. Atëherë, kush thot të vërtetën? Sali Berisha? Apo avoketri të hajdutve? Që kanë mbush rrjetet sociale dhe gazetat e mediat e tyre se ku do gjej ky parat? Ja pra ku janë parat. Dhe janë parat në këtë buxhet. Fix në këtë buxhet. Dhe nuk hiqet as një kilometër rrugë nga ndërtimi, as një shkollë nga ndërtimi, as një spital nga ndërtimi. Por, si që pat ju, vetëm në rrugë dhe me shpenzime, u bën 700 milion euro. Të cilat, teprojnë, shumë teprojnë, mbi minimum një etik 200 euro, mbi pensionin 200 euro, mbi bursën e studentëve 200 euro. Pra, ununi me çdo shqiptarë, ununi me çdo pensionist, ununi me çdo qytetar, dhe i shpjegoni se ku do mirën lekt për të vendos pensionin minimal 200 euro, për të vendos minimum një etik 200 euro, për të vendos rrogën minimale 500 euro. Po, e them këtu para jush, solemnisht dhe haptas, se të parte me të parve, do jenë pikrisht ata që në mbrojnë kafshatën, do jenë ata që s'kanë sot një minimum, që marrin një minimum jetë, marrin 20 euro, 50 euro si mbështetje, do jenë pensionistët që marrin një pension mjerimi, do jenë rrogultit, që kanë fëmi shtëpi për të mbajtur dhe se mbyllin dot 15 ditëshin. Këta do jenë të partë. Këta nuk do shojnë më dyqale për të marrë me lista. Këta nuk do mendojnë më për kafshat në gojës. Këta nuk do mendojnë më për ilaçet e tyre. A është ky? A është ky qëllimi? Sigurisht është qëllim, por qëllimi më kryesor dhe quhet i realizuar atëherë kur shqiptarët të marrin rrogat më të larta në rajon, pensionet më të larta në rajon, minimumin jetik më të lartë në rajon, të jenë njerëzit më të mirë të paguar. Do t'u heq shqiptarëve ndëshkimin. A në gjoni ju, këtu vetëm dy gjëra përmendën më shumë ti ditën natë nga propaganda e qeverisë. Droga dhe turizmi, turizmi dhe droga dhe turizmi.
qytetarë dhe qytetare. Turistët janë shumë të mirëpritur, por kur, nuk do të paguani ju më nga taksat tuaja 230 euro për turist, kurse turistit paguaj 4 euro për frymë për shqiptarët. Harroheni se ndodhë kjo kur më me këta hajdut. Turistët janë të mirë se ardhur, shumë të mirë se ardhur, por turizmi nuk mund tjetë parajs për investitor strategjik pa taksat e dirams dhe ndëshkim për qytetarët shqiptar, parajs për mashtruesit, parajs për qeveritarët, ndëshkim dhe mjerim për qytetarët që paguajnë për çdo turist. Qytetarët me të varfër paguajnë për çdo turist 214 euro për frymë. Merr fund kjo punë. Ja pra ku do gjinden parat. Po si ka mundësi, miqtë e mi, që mali zi, të marë, të pranoj në vit, gjithsejt, 2.6 milion turist, por të regjistrojnë hotele në të fjetjeje, që paguën taksen, paguën të vëshën, të regjistrojnë 16 milion në të fjetje. 16 milion në të fjetje janë taksa që marrin qytetarët e Malit Zi në tardhat e tyre buxhetore. Por në Shqipëri, 10 milion turist, sa paguin? Paguin gjithsejt, 3 herë më pak në të fjetje. Paguin gjithsejt, 8 milion euro të vëshë në buxhet e shtetit, në tardhat e shtetit. A ka gjë më qeshare? Ja pra ku do gjinën parat? Do e marrim hajdutve, do e marrim qeveritarve, do e marrim edirams, do e marrim oligarkve të edirams, trafikantve, hajdutve. Miqtë e mi, i kam dëgjuar këto dy ditë avoketrit e hajnis qeveris, e hajdutve qeveritar, të shtojnë pyetjen, po ky kur ishte vetë, pse nuk i bëri? U them këtyre zotrive, e turproni veten, e poshtroni veten, sepse ky kur ishte në pushtet, ndërtoj 11.000 kilometra rrugë, por dyfishoj rogat, imbi dyfishoj, me 120-130%. Ky kur ishte në pushtet, dyfishoj pensionet, dyfishoj ndihmën ekonomike, dhe ndërtoj 1300 shkolla, kopshte dhe spitale, ndërtoj 11 impjante të përpunimit ujrave të zeza, qena shtetësore dhe spitale. Po ndërton të rrugën me standart që ndërtojnë në Europë, nuk ndërton të 10 fishin, si që vjedhin këta. Prandaj, duhet të skuqi, kur shtoni një pyetje të tillë. Ja pra, cili ka qenë, po nuk mburën me ato. Jo, unë mora këtu sot vetëm 8 miliardet e buxhetit të këti viti. Se çfarë mund bëj me këto 8 miliard? Dhe ju garantoj, se
në analizën e ardhshme që do bëhet zë pas zëri, në qofë se gjerë tani, në një analizë grosolane, nxorëm me një anë, 700 milion euro, ju ja fjalën e nderit, se me analizën tjetër të plot, do të dalin me një anë, jo 700 milion, por të pakten minimumit, 1 miliard e 500 milion euro. Ja u dhash këto shifra sonte, qytulli me çdo qytetar, me laps në dorë, tu provoni atyre, se premtimet janë reale, dhe se ai që bën premtimet, se ka ndarë kur fjallën, zotimin nga përmbushje e saj. Por gjithçka varet nga betejë jonë për qeveri teknike, nga mosbindja civile, nga guximi ynë, nga revolta jonë. Ndaj dhe ftoj shqiptarët të ngrihemi për mirëqenjen tonë, për begatin tonë, për lirin tonë, për dignitetin tonë. Është rradha jonë, është rradha jonë, është rradha e qytetarëve, rrofshi ju, rrofsh Shqipëria. Të rritur për fitime.